Nga mëshira Allahut Azza wa Jall, nga dhuntia e Allahut Azza wa Jall është se në këtë dunjë Allahu Azza wa Jall i bëri disa stacione ku besimtari ka mundësi që të ndalet në ato stacione edhe të mbushet ose të pajiset me iman edhe me devotshmëri, edhe të merr disa frymë në ato vende, të merr, të rishikon kartat e veta e pastaj të del nga ato stacione me një shpirtëri, me ambicie të larta, edhe të del me një fuqi shpirtërore e cila ka mundësi që t'ja mundson që të ballafaqohet me sfidat e jetës edhe me problemet të cilat do t'i dalin atij përpara. Padyshim se këto stacione siç e ceka, atë pajisin me devotshmëri edhe me iman, edhe ja lehtësojnë atyre një detyrë për të cilën neve na krijoi Allahu Azza wa Jall. Nëse ne morëm meditojmë ato stacione, kemi për me pas ato janë shumëta. Prej tyre ka të cilët janë ditore, siç është rasti 5 kohrave të namazit. Po ashtu kemi nga ato që janë javore, siç është rasti ditës së xumës. Po ashtu nga ata kemi të cilët janë mujore ose në fakt vjetore, siç është çështja e Ramazanit, ose ka nga ato stacione të cilët janë një herë në jetë, siç është rasti i haxhit. Padyshim se i lumtur është ai njeriu i cili ndalet me veten e tij, edhe tenton që të përfiton maksimumin e tij gjatë ndaljes së tij në për këto stacione, sepse qëllimi primar ose elementar, thelb, duhet që tenton ta shfrytëzon maksimumin me qëllim që të furnizohet me pajisje në rrugën drejt Allahut Azza wa Jall. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Thot Allahu Azza wa Jall, pajisuni në rrugën e juaj drejt Zotit. Thot dhe padyshim thot se pajisja më e mirë është devotshmëria, o ju që mendoni. Por Allahu Azza wa Jall na ban me dije se pajisja e besimtarit duhet që qëtë devotshmëria e besimtari, duhet që tenton që të gjenë stacione të tilla me qëllim që të pajiset me devotshmëri, ta ripërtrin imanin e tij, edhe kur e ripërtrin imanin e tij, padyshim se me të do të ripërtrihet edhe jeta e vet. E një ndër stacionet të cilat kalon besimtari brenda jetës së tij, padyshim se është edhe muaji i Ramazanit. Muaji i Ramazanit është shansi i mirë, i cili përsëritet një herë në vet. Allah Azza wa Jall nuk janë mundson çdo kujt që të arrijnë, plot shpresojnë, plot ëndrrojnë, disa nga to bëjnë luçe vazhdimisht që Allah t'ua mundsojë, mirë po jo çdo kush ka mundësi që të arrijnë. Për këtë arsye edhe ata që arrijnë muajin e Ramazanit, mes tyre dallojnë për sa i përket gradave dhe shkallave. Ka prej tyre të cilët muajin e Ramazanit e presin si një çështje e cila është adet pro tradit, edhe një gjë e cila u vështirëson atyre jetën, dhe menzi presin që muaji i Ramazanit të kalon, edhe me kalimin e muajit të Ramazanit edhe ata të lirohen. Pro Ramazani vije, mirë po edhe shkon, mirë po ata nuk kanë mundësi që të përfitojnë asgjë nga ky muaj i Ramazanit. Një grup tjetër janë të cilët e ngjejnë rëndësinë e muajit të Ramazanit. E din se ka pesh, e din se ka vlerë, edhe tentojnë që të adhurojnë Allahun Azza wa Jall me leximin e Kur'anit, me faljen e taravive, me faljen e namazit, natës e kështu me radhë. Mirë po është problemi se ata në këto raste zakonisht nuk i bëjnë këto vepra me zemrat e tyre. Pro thjesht ata njerëz i bashkëveprojnë me çdo mjet të Ramazanit, sikur se qëtë vetvetiu do thotë synim, edhe e harrojnë synimin kryesor madhështor me të cilën duhet që të merret besimtari edhe të cilën e jep Ramazani. Ajo është padyshim devotshmëria. Këta njerëz jo se nuk ngjejnë në zemrat e tyre ëmbëlsi, jo se nuk gjejnë knatësi, jo se nuk gjejnë rehati gjatë muajit të Ramazanit. Mirë po është problemi se gjurmët e atyre adhurimeve pas shkuarjes të muajit të Ramazanit shkojnë shumë shpejt. Edhe kështu kaloi muaji, edhe ti pas muajit të Ramazanit mbetesh i njëjtë, nuk ndryshon fare. Grupi i tretë është një grup tjetër. Një grup të cilët e kuptojnë çështjen e Ramazanit, e kuptojnë realitetin e Ramazanit, e kuptojnë synimin e Ramazanit, edhe mendzi e presin muajin e Ramazanit që të hyjnë te, edhe ta japin maksimumin në te, plus asaj, me qëllim që ta ripërtrin imanin e tyre, sepse ata e din shumë mirë si që ceka dhe maherët, se neve zemrat e tona i prekin gjunahet, mëkatet edhe shkujdesja, edhe pa qëtër duhet diçka që të mirët, edhe që të largohet, ose në fakt që bën një refresh e zemrës tonë, që bën një refresh jetës tonë. E muaji Ramazanit është një prej stacioneve madhështore, sepse mejdani i adhurimeve në ta shumë i madh. Mjetet për të arritur deri tek synimi jon janë shumëta. Allahu subhanahu me qëllim i bëri gjitha ato, me qëllim që ti kur dalesh prej Ramazanit, dalish krejtësisht do të thotë ndryshe, i freskët, me shpirtëri, me ambicie të larta, me fuqi shpirtërore, e cila ta mundson që deri në Ramazanin tjetër të jesh i fortë, karshi gjitha atyre sfidave dhe provave, apo sprovave të cilat
dalin do thot përpara. Ky grup qëllimin kryesor ose në fakt synimin e gjejnë në fjalën e Allahut Azza wa Jall ku thot ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju besimtar, thot se juve u është detyruar agjerimi i muajit të Ramazanit ashtu siç ka qenë i detyruar më herët, edhe gjithë ky synim i agjerimit është thjesht ju të arrini devotshmërinë. Pra, devotshmëria është synimi i adhurimeve. Allah subhanahu thot ja yuhannas, o ju njerëzi, u'budu rabbakum, adhuroni Zotin e juaj alladhi khalaqakum, i cili juve ju krijoi walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, edhe ata që të cilat ishin më herët me qëllim që ju t'ja keni frikë Allahut Azza wa Jall.